Shumica japin dhe linkun. Këto vitamina mund t'i blini në këtë link. Ku diu. Tani nëse ai po ta thot ty në sy që nëse ti do këto vitamina, mund t'i blesh te ky linku. Çfarë është ai? Tregtar. Okej. Ti do ta lësh shëndetin tënd në duart e një tregtari? Lëre, është your choice. Por mos më viktimizo mua që thotë e ka fajin informacioni tepër. Ti, o zotëri, je ti që s'ke sy të shofësh. Je ti që do të zgjedhësh atë gjën që të duket më cool. Do që tu hape shoqeve që shko, unë përdor këto vitamina, unë përdor selen, unë përdor kështu, unë përdor. Më kemi mijëra vjet që ekzistojmë si qenie njerëzore. Kemi 5 vjet që po e masim vitaminën D. Si historia e D dimerit dikur, që venin njerëzit e bënin D dimerin kot në laborator, se e kishin mësuar që gjatë Covidit rritet D dimeri, e kupton? Do ta kesh dëgjuar edhe ti D dimerin, se s'ka njeri i madh e i vogël që se di D dimeri. E kupton? Por ne nuk është se kemi ditur D dimerin dhe para Covidit. E kemi përdorur në spital, por në kushte specifike kur ne e mendonim. Jo që D dimerin ta japi, ku di unë, edhe infermieri i lagjes. Ik bëj një D dimer ti. Po pse po ja bën, mo zotëri? Për ça do nxjerrësh ti nga D dimeri i këtij, them ndonjërit. Se i dëgjoj edhe kolegë të mi. Po lëre, burr, ç'ke ti që ndërhyn? Jo mo jo, nuk kam gjë, i them unë, po më jep një ide ta di dhe unë, se ndoshta jam ignorant, i them, ndoshta nuk di.